Familia Greco ka humbër 3 antar nga tërmeti 26 nëntorit, të cilët banonin në katin e dytë të një pallati në Thuman. Djali i vetëm që mbijetoi është Doriani, 33 vjeç. Ai ndodhej në Francë bashkë me gruan dhe dy fëmijët kur mësoi për tragjedinë. Atë natë për shembull ishte komplet ndryshe, që më kujtohet për shembull që ato puthurat e duarve ose dashuria për njëri tjetrin ishte si kur të ishte vërtet e fundit, domethënë. Ka humbur vëllain Sajmirin, bashkë me nënën Çelike dhe babain Pollumb. Dorian Greku jeton prej gati një javë në banesë sociale në Shkos, por i mungon pjesa tjetër e të afërmve të tij. Vetëm domethënë, shumë vetëm, se të një fjalë. Të gjithë kohës vetëm në katër njerëzit si jemi me gocën, me nusën, me djalin. Vetëm ne të katër jemi, bëjmë mohabet me njëri tjetrin, se nuk kemi me këtë. Ta bëjmë një mohabet që çem një hall me njëri tjetrin apo. Doriani ka qenë futbollist dhe dëshiron që këtë pasion t'ia lë djalit të tij Amaris. Me kartën e kohës. Bëhet djali një futbollist i mirë, Amaris. Ajsela ka shumë ëndra. Ajo është 5 vjeçë, pikturon dhe kërkon që të bëhet balerinë të ardhmen. Por kërkesa kryesore është të marrë pjesë në emisionin për fëmijë Peter Pan. Dhe Peter Pani me shoqen time Irsën do hyp te makina me babin, do na çojë të dyja atje, ne do flasim për tërmetin. Ne po ne jot tjetër kështu për shumë. Ende nuk di që shoqja e saj e ngushtë Ariela Lala nuk jeton më. Pse e ka zënë tërmeti atë? Jo, ka i... Ashtë këdaj, atë ka thënë. Atë ka thënë babi se ashtë këdaj. Me vërte, ja, po se pashri herë, të të rëgojnë të se, a që më ka marë mali për Ariela, të rëgojnë të, po pa të vdek, me gjithë lëmë të kam për të qajtë. Se e kam pas shoqjet në ngushtë atë, shoqjet në ngushtë kopër, të dyja ato. Nëna dy fëmijëve kërkon vetëm shkollim dhe një punë për bashortin e saj. Më shumë është kujdesur gjyshja nëna e saj, Çelikja, të më thënë që ka ndruar jetë. Unë dua tani të paktën që deri diku janë mundësit për Ajselën që të ketë një shkollë prestigjoze, një kopë është mirë që ajo të kapi diçka për vetën e saj, sepse ajo jep diçka për vetën. Në fund, Doriani thekson se nëse dikush nga instancat qeveritare do t'i kishe njoftuar, se shtëpitë e tyre janë të pabanueshme pas tërmetit të 21 shtatorit, atëherë tragjedia në familjen e tij mund të ishte shmangur. Jam shumë i sigurt, jo vetëm unë, por gjithë njerëzit që kemi pas përreth aty, nëse do kishte diçka që të ishte vëzhguar më mirë nga njerëzit që merren me këtë lloj pune, besoj se s'do kishte pas viktime në asnjë vend.